sam gledao sekunde, evo televizijom kupiti, stavljaju sve mene filme, emisione, kvali, vijeme na kvali, pa stavljaju funi to vjel, da si spašenim svojnim dem, poljem rojmen da šeši i ciljem bom, eme në kërëzot e ta rojë, gjërës ka së një vjel. Dhe sot në kvali të visitojmë, si e kena festu dikur vitin e rritë, si e festojmë tani, dhe ku do të shkojmë për vitrin, dhe dhe risa shumica populante së rëndë shpia dhe disponimin ja regulon të teme estrada, muzikante, të artistët e ndryshim. Na sot në kërë të disidojmë me dy artist, me sopranën Arta Jasharin dhe me artistin, muzikantin Besim Babukën Gashin. Përshëndetje Arta, përshëndetje Besim. Përshëndetje, faleminderit shumë. Në aktual të regulloj mikrofonin, mirë është. Përshëndetje. Sant është nota, dikush i thëtë, ma gjatë e vitit, ma padrushme e vitit, ma për dikën ma shkur të vitit, po... si po e lenë ju dy këtë vit? Dhe më thonë, a ju kam, a i keni, ta të njësim e ta, i keni realizu këtë planet për këtë vit? A ju kam mitë nësën me kërë sot? Ja nisim jo, me tjuar. Për sot jo, por ne kemi patur një vit shumë të suksesshëm, aq sa ishte edhe i vështirë për të gjithë neve kolektivisht. Ka qenë me gjithat, jemi mundu me ato kushte që kemi pas mundësi që të realizojmë sa më shumë koncerte, kemi qenë gogja të angazhuar në aspektin profesional. Shto që ishte një vit i mirë. Babuka besoj edhe kjo ka qenë shumë i angazhum se në ato momentet kër është leju me bo muzikë, kjo ka qenë i pranishëm gjithande, apo jo? A të ka metë nëse në pa bo për si vjetë një të njësi? Apo i ke kërë krejtë? Po, nuk kom mendu ndo njëherë që atë duhet me përfundu gjatë vitit. Me thonë të drejten gjithmonë na basi mire me muzikë. Kryesisht mundohemi me qenë sakt në atë punën tonë që e bojmë, mu marrë me muzikë, me ushtru, me mbajtë ndo një koncert, e dim që për shkak pandemisë ka qenë paka shumë, pak e pa mundur mu marrë direkt me muzikë. Mirë po edhe me disa sporte gjatë vitit jo marrë, si që din edhe ti gjatë verës. Ti a gjenë vedit një, si thonë italian, pasa tempo, një mjetë me kalupu. Kapi, si, edhe. Po mirë, si a bënd ti? Verët si e kitesurf, dimi ti e snow kite, a qa është e? Jo, me skim. Mos ma merë për t'kesh mu, po une këto sportit të dimrit nuk i di. Dhe me thonë, nuk i kam vanë e herë. Di vesh me shku mula, me notu, mu rëzit, kash. Po dhe, thash, dhe me thonë, ka qenë pak viti i fështirë për saj përket muzikës. Mirë po, në anën tjetër, unë e mirë edhe me gati si gjysë profesionalisht me sport. Verët me kitesurf edhe dimrit me skim. Kështu që tash po presim që sezona e skimit fillon tash, me gjithë se ka fillu para një 10 dite, 2 jave, mirë po gjatë verës jo marrë me sport, edhe gjithashtu edhe me muzikë, në këqin, i përshëndesim qinak. Faleminderit, përshëndesim gjithë. Sepse... Na ju përshëndesim verës, më sënë. Po me siguri duhet me përmend Ulqinin si alternative jo një Kosovarve, na dihet që shqiptarët e Kosovës gjithmonë kemi shku në Ulqin. Edhe gjatë vitit mu i me thonë që ajo që mu ka përmbush më së shumë ti, kisha me qujtë dhe verën që përshka këtë ulqinit, përshka këtë sportit, kitesurfit, kemi bo edhe muzika atje shumë shpesh. Kështu që nuk mendoj ndë njerë që gjatë vitit duhet me përmbush diçka, mirë po duhet me jetu edhe me qenë veç i gëzushem edhe me qenë që thujnë këta happy. Ti po thu si John Lennon ku ka qenë fëmi, kërë kanë ty qka dhe mu bo kur të rritesh, ka thonë i lumë të rizurë. Lumë, po thakë. A banë sportet i dimnore, apo verore, apo i kombinon të dy, unë mundohem që ti e gjithë kohës aktive fizikisht, sepse për neve është edhe më rëndësi si muzikant që të mirë mbajmë edhe shëndetin fizik, dhe sidomos në këto dy vitet e fundit mendoj që ka qenë shumë rëndësishme që të gjithë ne të mjeremi me sport në mënyrë që të balancojmë paka shumë këtë stresin që jemi të përjetu kolektivisht. Me qëfar sport e vesh? Unë vrapoj. Atletik? Po, vrapoj, po jo edhe sikur ata profesionistat, po për qefin tim.
Not kam qef shumë, edhe unë jam ma e verës, si kur ti. Këto sportit e dimi ta... Nuk kam guzua e dhe vish... Me rëshit, dhe me thonë. Nuk kam guzua. Në marë po shpresaj që të Nëse eshe artin si duke dhe vrenë që është sportista. Pan dirit. E mon atë... Po mirë. Vine trupit, thonjë. Po, vine trupit, kësë... Zemi pak më shumë popullor, do t'i gjerë. Kështë të thonë vjen e zonit njerës, e cënë Po ato lidhen gjitha, por nuk e di, unë për shembull me notu kam qef me skill, nuk s'ma merr mendja se graviteti pak, graviteti dhe pesë herë me mund më ndon shpejtësi të madhe, po edhe me kajt. A din kur isha ata verë se çka bëjmë me kajt as si shkojmë, thonë ja faleminderit, shumë komentoj po. Dalim te diçka tjetër, unë kur ju thash natën e fundit vitit mendova dikush është asi workaholic punon deri në minutën e fundit, dikush tjetër ka qef çelton ditën. Po Jo jeni artista të dy, tashti e di që ti bën muzikë shumë, edhe për vitrije, për festa, për artën, arta është një artiste e një koncepti tjetër, po, më thamë. So, koncerteve, po, tjetër kjo disiplinë. Koncert. Dhe kjo nuk do të thotë se nuk mundet për qef një herë nuk kemi muzikë, kështu do më thonë live dikon, dhe, si këri planet për sonte, a do në më dalë dika me bëtë qef, apo ti do punosh mi u regullu disponimin tjerëve. Me muzikën tonë. Nëse më pyetën mua, unë me gjithatë kisha. Okej. Na e dim që festën e 31 dhjetorit zakonisht gjithë shqiptarët e festojnë me familje, mirë po na në këtë rast edhe bëjmë muzikë për shkak që kjo është i takon edhe një farë I thojnë sezonës se biznesit. Mirë po në mramje jo, mirë po gjatë ditës do të jem në urban do të bëj muzikë. A me familje, zakonisht krejt shqiptarët e dim që festojnë me 31 në familje, me ndërsa me datën 1 dhe 2, boj muzikë, normal. E ti artë, a dhe me shku më kënë, sa ndër dika, apo dushta ke jo, ne dhe me bani muzikë në improvizu me dikë për ndërska? Jo, ne gjithmonë festojmë me familje, nuk e mbajnë me ndë njëherë që kam festuar diku tjetër. Mirë po, viteve të kalume, kemi dalë, natyrisht, edhe kështu në shesh, edhe Tash me orën policore nuk po lejoj kem as 12-ve, kështu që do të jetë një vit i vështirë. Gjithë vështirë për gjithë, edhe për muzikantët, edhe për neve që kemi dëshirë me dalë edhe me u knaqë. U knaqë, po. Që, dikur, kur o festu vit i ri, janë bletë gjanët një ofër para, janë shti një farthesit, ku që janë nërë mazderet, se dhe këtë kanë pitë, kanë thonë, që ka bletë, zotë i shpizë, dhe më thonë, që kena me hangë, me pitë, që kena me lujtë, Kas t'i ka nëru pak më abet, dhe më dhënë, në kena këto rritet sociale që në ashtim offer kushrive mizve të largët, po dhe teknologjia, ta ashtim muna me kështë cilin dush film, nuk e nevoj me pritë orën kasë me shiku në kanalin të në preferum një film ose një koncert. Si eshi në këtë dikur dhe sot, si eshi atë, dhe më thënë, a ka ndryshu shumë? Po, është një dalimi ma, të tripi ku keshen ma vogër, po, naturisht, edhe që kemi për cilë dhe sidomos unë që jem rritë jashtë kemi mundu gjithmonë që të mbajmë një relacion shumë të afërt me Kosovën, sarë kemi mundu kemi artë këtu. Dhe unë ende jetoj me atë idinë që natyrisht që prapë se prapë viti ri duhet të festohet në gjithin familjarë. Ta është se cili ka dëshirat e veta e Kristu, dalimi është i madhë me këto rjetet sociale, sa e ka ato pozitive dhe negative, po vetë fundit mendoj që gjithë një po shpërndohet shumë negativitet dhe po shpesoj që të menaqu me të në talë. Që të emancipojnë pak. Shumë pozitivi, jetë mesaje vështimisht. Po, të akonë. Nata parë, nata 2, nata 3, nata 4, tash të ka fillu në bo humor. Nata parë, ditë indjes, për festoj këtë natën e 2, 3. Si eshe për bukti këtë? 31, 2, 3, dhe me thonë, a dhe me thonë kështë jena populli hareshëm, kena qefë me bo qef, muzik... Po të s'kanë faj njerëzit, s'kanë faj njerëzit. Në pandemisë dhe s'dë më thonë edhe në. Në kontekstin e kohës që e tha, dhe më thonë që shka qenë ma herët edhe si është sot, djetë që për neve, dhe më thonë generatat ma të hershme të vjetra, ajo ka qenë një farë, si më thonë, kulturët tjetër, ndërsa sot ka ndryshu për shkak, si e përmende edhe vetës, të rjetëve sociale dhe dinamikës jetës. Për shemull për neve, unë si gri, apo dhe si thmi, kësha me quajtë, Për neve ka qenë, do më thonë, java ma e haresh me vitit, java e fundit e dhjetorit, për shkak që delshim në qytet edhe
ajo atmosfera, ambienti ku shitshin kartolinat, edhe kret këto, ajo ka qenë një farë tripi që I thojnë këta trit sot shumë I harreshëm, me blendo një kartolin, me blendo një dhurat, edhe paka shumë e dim që ka qenë edhe ish kulturë e ati sistemi që cilin kemi jetu na. Ndërsa sot, për shkak të rjetëve sociale, për shkak dinamikës jetës, është njerëzit po knaqen në mënyrë tjetër, me siguri që 1, 2, 3, 4, 5, 6. Po, dhe me thonë që knaqësit sot jonë paka shumë edhe ma të shtrejta. A dhe kanë qenë shumë të lira, sepse vëqë këtë dalë kështë ti dhe këtë blenë një kartolin 50 cent, ose 50... Po, di sa ka... Rinia sot, 10 cent me... Po. Për një rinjën e sotit, ndoshta edhe Loriko mundet pak mej ta shikojmë këtë mikrofonin e kena mirë, po. Po. Loriko mundet po, unale në zikën, rinia sotit është ma ndryshë se që... O, është are, është po, unë e ti kena do vjetë. Po. Dhe më thonë, si është rinjën sot, dhe më thonë, këtë, është në do tripa si këtë bota. Po, po normal, shumë normal. Jo që s'kena qenë na si këtë bota, po na kena Shumë është normal ajo, edhe ndiqoj njerë që flasin atë ko ka qenë më mirë ose më keqë, ose këta tritë sot së pëdinë, nuk është të vërtet kjo kretë nëse merë në, dhe më thonë, në kontekstin kohër, të qush jetohet sot, për këta thmi, për këta tri, kjo ka me qenë koha më e mirë e tyre. Ata, mirë për ne, unë thash, për neve ka qenë një knatësi shumë e thjeshtë, mi marë një saj, me dalë në rrugë, mullë shuta në ditën, edhe kretë që ajo ka qenë knatësia më e madhe e vitit. Ndërsa për këta është një loj tjetër me këtë bot virtuale, metaverzit. Po, të më thonë, unë mendoj që edhe për këta është normal, sepse është thjesht një dinamik tjetër e jetës, rjetet sociale, thash edhe njerë, bota virtuale ka ndryshu konceptin e jetës edhe trive edhe madje edhe të neve që s'po mundem paka shumë me kuptu. Kjo po qesh, po mirë, kur ke qenë e re, shumë e re. Jo, jo. Ke majt me në diçka, jo po bëj gora. Dhe unë e kom kalu në për këtë transicionin e rrjeteve sociale. Ata thojmë, që dhe gjaja ma interesante, ma bukur që e mon men, kur ke qenë, themi, një mosh 15 vjeqë, 14-15 vjeqë, që mon men dhe më thonë? Pre asaj kohë? Për vit 3, fund festat e fund vitit, më thonë, në gjatë që ndoshta... Nuk ka pas rritë sociale në atë kohë, edhe kemi qenë, jemi taku, jemi thirë në telefona fix, ose kështoj kemi ditë këndë për lokale ku kush është aty, dhe jemi mbledhë kemi qenë një grupë që, dhe më thonë, jemi shoqënu pa rritë sociale, edhe unë mendoj që ajo më mungon pak ajo kohë, se kemi qenë ma shumë kështu prezent, se sa vetëm virtualisht. Po, po, tashti, kur ma kujtove atë me thimë telefon, a i atë që kena rrë me nej, ka se ku jena këtë botën e kena të mdojnë. Ja nisën rinia me knu prëpë. Po, normalisht. Ju knu të zemra. Po, saj, Lurek, po knujnë ata ati, a po mund të ati shikojnë që anë, shko, po pinë pak gitarën. Më thonë, a po saj, nuk në këtë ko pandemis, pesim edhe artë, pak në duhet, a, një gitarë, ndoj pije, që është një amirë edhe... Njerëzit... Po ka në normalisht që ka, tash ka ma shumë se gjithmonë, mire mi vesh. Ne në Kosovë, e kemi në Kosovë dhjetë që pjesa ma e madhe e qytetarëve të Kosovës jam tri, edhe vrejt që rinia jonë sot definitivisht është shumë e përparume, ka është ma shumë informata, është tepër e angazhume, Sikur kishin bërë për shembull, hajde çe për ju bëjë pyetje, të dy artista muzikanta, jeni pyetë qëtë muzikanta, nuk po him shumë detaje. Në terme, e kështu. Jeni muzikanta... Më falë, ne jemi muzikien, muzikëtare, ke për asyrë, ashtu? Artist, të jemi të kjarë në këtë kontekst, ashtu, të qarë. Që si të mëngu për shembull natën e vitit, muzikë popullore, muzikë moderne, muzikë klasikë? A të njësi me ty? Po, për mu, do me thonë, është se cili zhanëri muzikës dhe gjatë vitë, do me thonë gjatë festave, është I mirë që ardhën. Mirë kështë me qeni në një farë mënyre I kombinum, mirë po jo në nivelin e dasmes, mirë po dhjetë që na që kemi
një farë përvojë të muzikës I dim që këngë popullore tona I dojmë krejt, përshem vemi, jo vemi, në mes të pyllit na jemi, neve na pëlqen gjithve. Ti po thua diçka muzike leçitore, pak folk, po nuk mendoj këngë që na kthen mrapa. Po mund të jetë edhe një valle rrugove, shpresoj me cila është burimore edhe e krijon ambientin e bukur. Kështu që ajo e ka. Nisim kthen muzikë patriotike, Gzimnika, Nikol Nikpela, Shkurte Feza, domethënë kjo është ajo që kam. Se po thësh? Jo, se çashtu është për gjithë, apo kuptoj. Domethënë nuk kam qenë fëmijë, domethënë kur ja kam nis me hap trunin ndaj muzikës. Ja kam nisën muzikën popullore, patriotike, mase I kam kalu ndo zonë tjera, po këto nuk janë kur bile më thojnë ndo, si I mojnë men po I mojnë men tekse se I kam ngu në atë kasetën me kime kur mu prishtën me se o te për regulojshë a kasetën, po që jam I rëndësishëm une, po që kam bënë si shmi po ti ju e I rëndësishëm do t'i gjohë kjo edhe une pajtojmë me babukën që për natën e vitin të rije për festa, natërish që do t'pak ma muzike gjallë, kështu të jetë një kombinim Mirë po unë gjithmonë e bështes muzikën e mirëfillt, sepse ka muzikë mirëfillt, edhe popullore, edhe folk, edhe burimore që pëthot babuka. Gjitha këto po kam dëshirë me dëgjua dhe koncerte. Se jo, ajo shkon në të parin, tani. Për shembull, Stili Vienez I mëngjesit. Koncerti Vienez, shpresoj që kena me bëna. Është një kombinim për të gjitha. Koncerti I Prishtinës I vitit të ri Prishtinëve. Po, Unë kisha pasjef me dëgju për shumë një anis me Motrat Libohova, me vazhdu me Vlezdrit. Ja, për vetë për program vitit të ri në televizion, apo për më ndonë ndonë... Po foli kështu si muzikë, si ata dy vlaznit pikoshtë, si Harova, Endri dhe Stefi, edhe ata ka një farë zota mënë për ahëngë. Kjo quhet marketing për ta njeri, ka vëllë, se ti përbën marketing tash për njerët, më të përmende emna. Aha. Më më përqenjë si muzikë, dhe më. O, njeri për bëjë gare, vitë pak për të ngullë. Jo, që kësha ngu ju dëve, po, po thamë, shikur të kësha kanë me ju dë, për shemë, dikur të... Ne kena venin tonë, ata e kanë në pjesë në vetë. Për shemë, ma se vishë përbën marketing. Jo, pëse në të bëjë, Më dhënë, ne më ramë ishim me një lokal këtu me Ethnical I Plak, edhe ajo... Po ishtë atë unë prezent. Edhe orë të ka qenë, dhe më dhënë, ajo repertuari muzikës është repertuar për gjithë. Dhe më dhënë, I takon një farë kombinimit muzikor, prej kangve të vjetra, burimore, folklorike, jazzit, funkut, dhe më dhënë, një farë miksi I muzikës I cili thjeshtë, I prek gjitha shtresat e njerëzve, se tash nuk mundem me thonë arta është këngëtare e muzikës klasike, mirë po mund me kënu qka do. Po, vesh edhe kjo, besoj, ka një nivel specifik muzikës që e dëgjë. Jo, në një dëgjë gjithon. Në kuptimin që e këtë që ma të preferu ma pak, po sa është e fështirë me kënu që krejt në kontekstin artistik muzikor, për shemë. A është sfidu sa e, mund edhe me gjithë një pikë referenca ose putazion. Unë mendoj që nëse një artist në skenë e jep shpirtin edhe shumë I sinqert në muzikën që e bën, atëherë ai gjithsesi me atë energji ka me ngrej publikun. Çfarë do lloj publiku? Unë kam pasur rast që muzikën time, të cilën e bëj, nuk e kemi edhe audiencën shumë të gjerë, sidomos jo në Kosovë, mirë po, Me gjithë atë, kam vrejt që I kam grejë njerëzit shumë me atë sinceritetin skenik, me levizje skenike, me mundohem me I afru me energji. Dhe se që dhe artist që e bënë këtë pun, kam I ngrejë audiencen e gjërë. Mirë mi vesh. Në Kosovë, 90% e popullësis e pranon shumë ma letë muzikën popullore. Po. Në këtë rast arta, përdojmë I takon një zhanit paka shumë ma kisha me qytë komplikum të muzikës që më dëgjohet në Kosovë, ajo muzika klasike, edhe dhjetë që audiencë arë shumë ma e pak, edhe... Ama, tu janë njësë gjithka, të më thonë, të muzikës kuptohet, klasike... Kuptohet, kuptohet. Dalim këtë to... A muzika klasike për neve dhjetë që është kryesisht, është, thime dhonë, është mësu në kohën e ishë Jugoslavisë. Se, ajo ka qenë thjeshtë edhe një farë loj i, më të thëmë, i rëzhimit, duhet që të me ndëgju. Fatë mirësisht ka qenë shumë mirë. Ma lecovi mund me kalu në temën tjetër që edhe aty deshta me dojnë, edhe një pytë artë në artur, edhe njërë kam pytë.
Po tash kam harru që si, si më ka thonë se kena pas koma pak me folja me senatet. Pa. Kuj thu dikuj që artiste, muzikante, shëtanë, muzikës klasike, si e shojnë dhe me thonë se duke pas këto qefet ndryshe muzikore, ndoshta muzika klasike është ma specifike dhe shëndetje? është pak ma specifike. Si o thu për shanë dikuj të se si kështë të regu shikuzve të radio televizion të Kosovës për pa. Muzikën klasike si muzikë, si mënyrë për më qetësu për shembull, me një gjuhë një muzikë specifike ose edhe një muzikë më ritmike, dhe me thonë. Tash kjo muzikë shkon, është preferencë se cilit, me zgjedh apo jo me ndëgju. Po unë me gjithatë, mendoj që është zgjeru audienca shumë, sepse kemi dëshmuat edhe me mbajtjen e koncerteve këtu në Shesh, që kemi pas, kanë qenë 2000 vetë, atëherë kurse ishte pandemia, po kështu që unë mendoj që ka audiencë me gjithatë dhe kanë fillu njerëzit, për shembull kërë një them që unë pysin që ka punojnë dhe unë një them jam soprano, kanë fillu me ditë këtë pjesë, një që shumë dalimi madhë për para 2 viteve, për shtu edhe ndoshta, edhe që kam qenë gjatë gjithë kohës këto 2 vite e angazhume edhe në sfera tjera, edhe kam qenë gjithë kohës në televizion, kështu që kanë fillu njerëzit me edit. Ta se kemi edhe operën, dhe më thonë, pa, si institucion. Që është të meluar të vetë. Si është, besim ti, operën. Operën është një institucion që çdo popull duhet një pas. Po. Pa. Dhe i rëtë vetëmi që nuk e kemi në rajon. Sepse opera, jemi shqiptarë, si në disa shtetet tjera, si dhe këtë po, një pas një operë si referencë. Lutem na. Për ne, dhe më thonë, referencë, që dhe na me qenë në hartën botënore të muzikës. Jemi, dhe më thonë, kemi lotë Dje me vajza sukseshëm në planetarë, Rita Ora, Dua Lipa. Unë mendoj që jemi lider në atë aspekt. DJ Regardi, për shembull, i Ferizajt është një muzikant fantastik, mos foli për Gashin, i cili nuk e ka është një kombinim drenic dugaxhin. Po ti tash po kriminaler, më shumë si Rita Ora dhe si Dua Lipa. Po, po, apo për operën ne kemi lider, i kemi sopranot të cilat, po, është Ermonela Jao, është Elvinita Kajtazi, kolegja ime, e cila është po ashtu në Gjermani dhe performon në operat më të mëdha botënore. Menua me adresën tënde, se nuk ne jemi të vetmi që adresën e postë, do të thonë. Po, unë më thonë vetëm një fjalë. A bën me fol njëri dhe më foli vetë pak. Lutem, fal. Së pari ta kemi sallën e operas. Sallën koncertale. Koncertale. Kemi shumë gjëra. Do të thonë ne kemi thjesht, na kemi problem. Kemi sallën universale kur të mendoj. Po. Derda më thonë që pyetja është shumë e vendmir, por kjo pyetje është më ushtruar në vendit ku ka pak a shumë një buxhet shumë atë madhë, dhe kjo problem pak a shumë ekonomik, po, na jemi në problem edhe politik, leqimo ekonomik, kështu që mendoj që nuk është deshë, nuk jo, vullneti është. Na du me pas parasysh. Prineve, po. Jo, vullneti është edhe... Unë jam i sigur që vullneti edhe në nivelin qeveritar ekziston, të se cilje edhe ka ekzistu. Mirë, po problemi primar është që na jemi vendi fukarabre, duhet me pranu atë qenë. Opera, klutim, duhet me ditë mirë po, opera i takon vendet, nuk mundem më krasu as me Vjenën, as me Zvicërën, as me Austrinë, do më thonë as me Gjermanin. Po, mendoj që me të rajonit, kërë me ndonë për shambull ata... Mirim i vesh, ma heret orkestret simfonike na e dim, që kanë funksionu. I ka pagu shteti, ka pos buqetin. Po. Sot të e më probleme shumë të lojat muzicientve. Po. Na importojmë shumë muzicient prej rajonit për shkak të orkestrit simfonik. Muziken ton dihet në rock'n'roll, është malje. Apo kuptojmë se rock'n'roll i ka 5 njerëz, bëjnë muzikë, mirë mban malje. Orkestrit simfonik, opera, këto lypin, edhe sol, lypin staf. Ajo është një projekt qa që i madhë, në aspektin financiar që e kuptoj që na jemi shumë të vegjël me kërku me qaq këmbgulje, dhe me thonë edhe na. Po. Në këtë kontekst, si përshëndetje, po ma vojnë me dojë, po. Në këtë kontekst, sa jena janë duke u vlerësu njerëzit si ju, për institucionet vendin tonë? Unë me ndoj që na jena të vlerësu më vendin tonë. Qështë që? Jo, dhe shpofoli të ashti me krimin e kushteve, për shemëll, të qendra rinis atje kanë qenë hapësirat ku fëmija kanë shku me bo kurset muzikës, me bo kurset sportit, me bo shumë gjana. Ta ajo hapësirë nuk është duke është rizu, si që ka kanë në kalume. Dhe me thonë, mi e bo artin pjesë tjetës, jo vetëm
për vitri, për festa, po mirë bën një element për ditëshmëri. Do thonë me integru në jetën të gjithë me ditë. Ë Montekovia Kapulleti çka është asoj me ditë ë katërsinët e Vivaldit, por me pas një vlerësim për dike I cili ka sakrificë të madhe që bën. Se për shembull Arta ka shumë me bën një karrierë ndoshta në muzikë të tjetër, në R&B, po. Ti ke shumë më nën Suedi ku ke bën muzikë. Po. Unë kam qenë Suedi shumë pa. Ti ke ardhur, më thonë, si turist kam qenë. Po për shembull ashtu në Kosovë. Jemi këtu, do të thonë. Çka po japim diçka këtij vendi, po si po I reflekton ky vendi jonë ndaj artistëve? Artush? Unë mendoj që shumë serioze po tingëllon. Po, se artin e kemi pak serioze. Unë mendoj. Është serioze. Si thotë unë mendoj. Parafraza më. Ma. Se I ne tash pas. Jo vazhdo, vazhdo të lutem. Po. Çfarë pyetja më ne? Sa e vlerëson shteti vendi jon artistin I cili ushtron me vite të tëra për me mërë një nivel edhe duke pas parasysh që ti ke artë të ke mutë me vazhdu me këtu jashtë unë kom qenë po thuaj se gjysë jetë jashtë edhe këto, unë kom vendosë këto sepse më duket që është vërtet një detyrë shumë ma e fështirë se sa me shku jashtë edhe gjithë sësi ka me pas hapsirë në se atje I kanë shumë teatro, gjdo qytet, gjdo fshat ka teatr unë e pomodoha që këto sepse në të largu gjithë prej neve kemi me mbetë të shku në regres kështu që dohet me sakrifiku disa prej nesh edhe pomodu që me ngrit nivelin institucional dhe me thonë të edhe filharmonis edhe të operës tash që përshpresojmë por kur ne kemi tash 22 vite që performojnë në një sol të kuqe edhe në hapsirat e improvizuara që po vazhdoj të them, s'po besoj që ende jam të një besu që po do t'ala me thonë, po normal që është një doze madhe e dëshprimit, natyresh për artistëve. E pare hatis. Sepse edhe ne jemi lodh, se shkon në Shkopë dhe ishe për shambull që kanë ndërtu mrena 4-5 viteve, që kanë solën spektakulare filamonisë, edhe tash për shambull dhe për neve është ma letë me shku atje me performu ku mas pari ti ku mu vesh për skinë, se sa këtu të merë është tolla, ku që është një gjendje të të merë shumë. Se kështë të tonë, se më hapi dikë, të talë që kalesë, ka problem. Jo, video. Në regu. Jo, në regu, për vitin e arsëm. Po. Më thonë, po ne se, ajo që ka për du më fokusu të te, kësim, është një pjesë tjetë që kalu e Skandinavi, të bë muzikë. Ajo ka qenë vitin 90, më këmë qenë si turist. Është një moment kur e ban një kalim, dhe më thënë, ke mujtë me ne atje, ke mujtë, për je këthy këto. Ka të pak për atë element, ke mujtë me se ndoshta, ta shtu bëmë muzikë në nej, këtë dikur në një koncept, në një dimenzion tjetër. Nëse më lejot, më thënë, pak a shumë një histori që kërë timen personale. Unë kurë s'ko mëndu me dalë jashtë gjatë jetës tamë. Ajo ka qenë thjesht, jo veç vendimi imi, po ka qenë thjesht kulturë familjare e jamja. Unë jëmë një djallë I vetëm I familjës edhe I kom 5 motra edhe si kulturë e ju në qëfare e kemi, unë gjithmonë në deshtë me ndajtë me babën edhe me nonë. Të më thonë, me siguri që dëshira ime edhe kreta ajo që ka qenë, si më thonë, qëlimi imi njetë ka qenë kultura rock'n'rollit, jazzit edhe muzikës e cila zakonisht të bu në Amerikë edhe në Evropë. Mirë po në kusë këmë shku. Ajo kohë cilën këmë shku në Suedi, ka qenë shkurt thjesht me vizitu motrën time edhe kom pas rast me ndajt atje sepse me njërëm integru me disa muzicientë edhe kom pas mundësi thjesht me jetu Suedinë e marë mas pak si vend ku kom ujtë me shku me... Si piknisë? Po, po dërta me thonë kështu, e thash, kur o dërshë me shku vitin 1987, 89, 90, 91, 98, mirë po në gjithmonë qëllimi Vim ka qenë që thjesht me qenë gëzushe mune me printe mi, edhe ata thjesht me ditë që e kanë djallin. E pas këmi të përbashkët këtë mire, mire, misioni jetësor. Për printe mi ka qenë pa mundur në me shku diku, edhe për mu ka qenë pa mundur në milion print. Kështë që me gjitha te duna me thonë që unë jam shumë I luntën, sepse me pa më varësirë që ka ndonë këso, unë kom qenë gjithmoni sukses shumë këtu edhe kom jetu shumë mirë edhe s'kisha ndru kur gjohë.
Edhe shumë mirë që kena. Po, edhe edhe sot ti ke dhënë shumë për skenën kulturore. Ka pas me bë, nëse se zgaboj për një bisedë që kena pas më herët, kështu. Po. Pa të thënë se kur të tregu aty personit që keni bën muzikë që po kthesh në Kosovë, ka thënë çfarë po ndodh aty. Po, është vërtet se kur ju tregojsh aty si situata deri unë kur kam qenë në Suedi, pezojmë atë kohë vitin 89, krejt shqiptarë të fatkeqësisht Kosovës emigreshin për shkak të kushteve për represionit që ka qenë atë kohë. Po. Unë pa tashku veç me vizitu motrën teme, edhe ju të regojshat situatën, pëse po vinë ta njerës këtu, ata thëshin interesant, kur vendosa, unë jo vendosa më këthiu, më thiri, baba, këtheu, u ktheva, që shpo kthesh atje, dhe shpa, pa, aty në qështë, jena mësuna me atë situatë, une po. Për të më thonë që, pa më varësirë që situata ka qenë e keqe, pa më varësirë që edhe sot o situata e keqe në Kosovë, po flasë për neve të muzikët, se prapë duhet më ditë që edhe për se cilin muzicien, kjo është një kohë bagi, e një farë mbjetesës e muzicientit, është pa mundën ti me jetu sot për muzikës normal. Si është gati, ti një është mbjetesë, duhet me punu punë tjera, mire mi vesh, është reale që na, që mire me muzikë, në vesh me muzikë, njeri nuk jeton normal. Thjesht jeton me do sfida që thjesht është e dhimbshme. Po, kur njerit ai që e don muzikën edhe ai që mirret me muzikë, nuk mirret me muzikë pse duhet me punu, po ai mirret me muzikë pse e don. Po, një muzicien që mirret me muzikë pse duhet me punu, unë atë nuk e konsideroj muzicien, e konsideroj një zyrtar të diçkafit, të postes ose të qeverisë ose të ndonjë dyqani. Muzicien i cili mirret me muzikë, ai ato e bën pse e don. Deshte me thonë diçka e dhune si babuka, a i kjellë ti 4 motra 5? Jo, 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 e dhune, kam këtë dëshirën gjithmonë, ma përpara rri këtu me prindë, se sa kjo më ngrej gjithmonë këtu, gjithmonë ka qenë prioritare, bitë gjitha. Kosova? Po. Ta shte, e fund deshta një pyt, sa është e shtirë me që në artistë, po vëse dhe të përgjigjen, e ta shte... Jo, jo, mundesh me pyetje se ka përgjigje, ka përgjigje tjera. Me qen, jo vetëm artist, por me qen një profesion të lirë, dhe me thonë, shkrimtar, aktor, artist i ditë shkafe, dhe me thonë, mund me qen edhe artist që punon me dru, ose një formë artit. Se njerëzit thonë për gazetartë, letë e kanë ata, se aje edhin ullit aty, i bënë tri pyetje, kjo muzikantja e këna një kanë, këjmë shënë bubnjeve, letë është aja se... Njerëzit shumica nuk e dinë se gjërat e thjeshta janë më të komplikuara të mëto. Apo jo? Po, po. Ose ne kemi si ju kishë kallzu shikuesve për këtë sfidë ta çuj, do thonë, të artistëve apo të njerëzve që merren me punë më specifike. Është sfidë, si sa edhe babu ka sfidë e madhe, është sakrificë e madhe, por gjithmonë e keni mision që është shumë më shpërblysë në fund se sa krejt këto i harën gjitha, kur arrin një sukses, kur më rrin me i pa publikun, busqeshën, të ljumëtën, edhe natyrisht që kjo është i lëngë tjerat, svidat, krejt këto. Miri, unë duna me fol edhe e thoma atë që e kumë përjetu edhe e shah. Kur mirësh me muzikë, ti kur fillon më marrë me muzikë, nuk fillon më marrë me muzikë kër i ki 25 vjetë, rallë ndodhë ajo, shumë për njerëzve. Zakon ishtë ndodhë në moshë tre, kër ata thjesht e zbulojnë talentin e tyre. Thjesht ata nuk mendojnë edhe një njeri që li ka, ose një thmi, kësha me qëjtë 15 vjetë, kër fillon më marrë me muzikë, aji nuk mendojnë që ka me ndodhë me to, kër i bën aji 30 vjetë dhe i bën 2 thmi, martohet, ato të sajnë nuk i mendojnë. Thjesht, aji që mirët me muzikë, aji zgjedhë ato si thjesht si fat vetin, sepse e kam shpirtin e vetë. Kur të rritet, thjesht, është që jo problem. Të na standardi është të rritë shumë, njerëzit po kanë qenë me pas, pe i gollë dyrit po kanë qenë me pas një kërë shumë ashtrejt, pe një banese që shkemi jetu na 6-7 vetë po kanë qenë me jetu vish, 2 vetë, o rritë standardi. Nëse mirësh me muzikë, nuk o fëtirë kur gjo. Mundesh me punu edhe si arsimtar, edhe si profesor, mundesh me punu radio, mundesh me punu në televizor, mundesh me kry 3-4 punë, nëse do në vish me muzikë mirë, po nëse do në rritë standardin, pri gollë dyrit, me gra, thjesht një kërë... Një shtatë të zgëjse. Ja, me atë dush me punu në qeveri. Me atë dush me punu në qeveri. Unë për shemë nuk i graj makines, asë nuk kam një mendim për qëfar makina jona, dhe më të mirat qia, po vetë shkaj shumë... Adin qa kisha me cek një detal shumë interesant. E kom diskutu paka shumë me të shokë, përdoj me Ilirin, Bajerin edhe me të shokë tjertë, që rrim ka njërë qështu. Ata që kanë, që sot e kanë
praktis muzikën e I kam përmarim shambull 50, 55 vjet, 60 vjet, 40 vjet, ndërsa kur I kam pas 20 vjet, jënë marë aktiv me muzikë. Shumë është të qëditshme ajë moment, qështë që ata njerës jënë kanë fillu me qasin dashurie, ndërsa kur I kanë bo 40 vjet, 50 vjet, e kanë praktis instrumentin, profesionin, për shambull, se ne që mirë me muzikë profesionalisht, unë ushtraj për gjithë ditë. Se pa ku, mundet me ndonë dhe një avë, dy avë, ku kom pauza tjera, mirë po, edhe kur jëmë kitesurf, unë e marrë një practice pad edhe ushtraj për shkak sepse më vynë me mbajt thjesht nivelin mental edhe thjesht muscle memory. Po, ajo është të qëditshme, dhe me thonë, njerëzit kur hasin në sfidat e jetës, në këtë rast, I bon 40 vjetë, martohet, derin që atë kohë marrë me muzikë, aje ndronë profesionin, aty që ndronë problemi. Ti thuj me mentale atë? Po jo, po thjeshta nuk mundet me që ato 300 euro nëse punën. Na e dim që nuk kisha me marë institucionin si problem financiar tonin. Jo, ti kur punën Radio Kosovës, Radio Prishtinë, në halohen me atë dva këtile, si I thujmë na. Po të me dojnë, e ki rogën 300-400 euro, 500 euro, së mundesh me jetu ma të pare. Dush mi punu dhe një 3-4 pun tjera. Kur vlem të vlerësimi I muzikës, sapo ka përfundua dhe festivali I muzikës dhe të shës edicioni 60 Ronela Hajati më duket është fitusja. Kur e ka asojmë Shqipnin që e kemi ofër edhe vlerësimin që a japin muzikës ata, kur ka asojmë me ta si është punë, dhe më thonë, ata kanë tradit në shtë amashon. Na I bëm 22 vjetë për kur është liru Kosova, po koncerte ka më pak, festivalet përvitshme, disi Po e marrë dhe të gjargonin që thërë ti si govë dy që shkojnë ma ka dalë, me një qëtyme. Mire mi vërë, thamë, për këtë të më thonë zhanrit muzikës cilin unë e bëj, ajo ka lidhe me prej gjezit, rokut, pop-rop muzikës, dhe më thonë që I thënë këta muzika arktuse, shqiptarë të Kosovës jënë shumë ma lërë të shqiptarëve të Shqipërisë. Dhe më thonë, jemi shumë atë avancumë. Festivalet, ato janë çështje organizative shtetënore, mire mi vetë. Edhe organizative, dihet që Shqipëria e ka një fond shumë më të madh. Shqipëria definitivisht është vend, duhet me kuptu këtë shqiptarë të Kosovës që ajo një shtet shumë më I madh, ka një thjesht një dihet të vend më turistik. Hyrjet e pareve janë shumë më të mëdha, pare ka ti, dim çfarë pare hin aty shumë. Na, mirë po në aspektin profesional po flas, sa I përket muzicientëve. Unë deri sot që akum parë në Kosovë dhe që ashojnë Shqipërinë, a jemi shumë atë avancumë. Mos t'i përmeni ato kantarët në nivel planetarë që kanë dalë në Kosovë e parë, si e shëtë të më thërë, këtë ka qëjë mungesë, ose jo konsistencë. Po kjo lidhët me ato që në mungesë infrastrukturore mas pare, unë nuk e di, unë e këmë shqyqumë shumë vëmendje mbramjën e fundit të festivalit të RTSH. Edhe ne edhe kemi bashkëpunu me orkestrën RTSH, që qyshune nga moshat e hershme më kanë përcjellë, ta luajnë repertor gjithë përfshirës, edhe është vërtet për të ardhë keq, mërë dhe gjuna, që s'kemi edhe ne një skenë të tjilë, me gjithat shumë profesionale, gjithë shka ishte profesionale, neve të napu mungon, ndoshta praposan, ndoshta vullneti, nuk e di. Ndoshta ta këshim mujtë, ose edhe kjo, financiarisht, fondet, mungojnë, sepse ne kemi instrumentisti, kemi dirigent, kemi... A mos përni një dëshirë për vitri që me marrë dhe rrugën e duhur saj përket realizimit të regjërave? Po unë e munduam gjithë kohët, unë jam shumë aktive në këtë aspekt. Cila kështë të mërkanë për shamu, sikur e kemi atë gjindin edhe I këshim thonë për shamu një dëshirë për vitri, për shamu që ka të bajnë me artin Kosovë, cila kështë me qenë? Janisë me ty artë dhe vazhdojnë me bëbukët. Unë me shumë dëshirë që të filloj sa më shumë të punohet në drejtim të operës, me qenë se ajo është të themelume në letër, por nuk kemi objekt, nuk kemi edhe të punohet në atë drejtim sa më shumë, në mënyrë që të mërim me inskenu të pak të një operë vitin që vjenë, ose për salën koncertale që të filloj me njëherë të mjerën vendime, jo vetëm deri tash që kemi pa premtime boshe, do projekte cilat qa ka ndohet. Dhe më thonë, as pak nuk u punu nga drejtë. Nuk e më finalizu. Definitivisht, përgjigje e me për... Nuk ka përgjigje këtu, sepse na, unë I takojnë një zhanri tjetër të muzikët. Kuptoj artën edhe
domethënë ne në rock and roll edhe në pop muzik na kemi ndonjë unë personalisht nuk kërkoj ndihmë pikë kur. Mua atë çam intereson, veç shëndeti. Edhe vullneti për më shumë të punu, sa më shumë mu, si më thon, mu ngrit në aspektin profesional instrumental, edhe thjesht me pas shëndetin, se njeri I bën vetë krejt. Po. Nuk e vërtetër që për muzikën klasike ne vera vjen ekip, absolutisht. Unë nuk mundem veç vetëm të skenë. E thash edhe më herët, përveç sallave koncertale, nevojitet edhe shteti më I financu, muzika klasike është kontekst tjetër, është kulturë tjetër, edhe është nivel tjetër për grupeve tona. Na unë nuk kisha dashur me prit për shtetit mu me mbu muzicien të mirë, as me mdimu me bo diqka, I bëj vetë. Jo unë, po dhe grupe tjera, I bojnë vetë. Grupe tjera për I bojnë vetë, për I bojnë studiot e veta, për I kryojnë albumet, që kisha me përmend një grup 3, Suada, në kryo me një vajtë shumë talentu me Suaden, përshëndes, më ka pëlqy shumë, thjesht projekti qaj, kongë të tyre, kështu që grupe të reja po gjindën vetë, po kryojnë një farë do dhomat vogla, po ushtrojnë edhe pe arina të vetën. Besim, babuk, Arta, faleminderit shumë që keni gjithë kohë me ardhë në emisionin aktual në këtë ditën e fundit vitit. Shpesoj t'ju plëcohen dëshira, shpesoj dhe nuk mu plëcohen dëshira. Urime viti I ri, gjithat mirat për 2022. Shumë, urime gjithë beqenë të nashi që, po shpresoj që po na pret një vit pak më I lehtë se ty që e kalu. Shpesoj dhe, faleminderit dhe një. Faleminderit. Sigur të nëruar, ka spedicione sotëm të emisionit aktual, dhe njëmë nga Sheshi Gjeska Sërote Skenderbet, kjo në kështim, dhe pikse dhëmë për temi atë vititën e fundit. Kjo është gjë. Që kalojnë njerëzit të këtë ditë, matë veçanën që të ndoshta për vitin 2021 dhe me këtë rast, ju uroj të gjithë juve që përna shikoni njëmi vitin 2022, kriqi, lajme, sa më të mira, shumë më të mira sa për vitë që përlem në pasë. Ta një të që ndonjë me kanalën e parë dhe të rejtë të rizendë për Kosovës, dhe më imbeci nga unë Gjergjit.